Në emër të Atit, të Birit, e të Shpirtit të Shenjtë. Sot kemi ardhur një të diel e cila i është kushtuar etërve të Sinodit të katërt ekumenik, ashtu siç edhe të diela të tjera edhe ditë saktuar janë kushtuar etërve të këtyre sinodeve, të këtyre 7 sinodeve që njeh kisha jonë si sinode ekumenike, do të thotë janë mbledhje të episkopëve kryesisht nga gjithë bota e krishterë në atë kohë, të cilët mblidheshin për shkak të problemeve dhe mësimeve të ndryshme, të cilat qarkullonin edhe që shpeshherë ishin të dëmshme, pasi këto mësime në një mënyrë ose në një tjetër shtrëmbëronin besimin e drejtë, besimin ortodoks. Për këtë arsye shpeshherë kisha është dashur që jo vetëm nëpërmjet sinodeve ekumenike, që në një farë mënyre ishte përmbledhja e gjithë kishës, por edhe në sinode më të vogla, duke filluar nga ato të episkopatave, ose të mitropolive, ose të patriarkanave. Kjo është edhe një nga detyrat që Zoti, edhe bekimin që Zoti ka dhënë kishës, që ajo të ruaj këtë të vërtet. Për këtë arsye dhe apostull Pavli na shkruan që kisha është ruajtësia dhe mbrojtësia e të vërtetës. Ajo është garancia e cila na jep që besimi në të cilin jemi mbështetur, ajo që ne kemi vendosur dhe ajo që kisha interpreton, është interpretimi i drejt, është besimi i drejt. Fatkesisht, në periudhat të ndryshme të historisë të kishës, madje duke filluar që nga koha e apostujve, shikonim që njerëz të ndryshëm, për arsye nga më të ndryshmet, fillonin të interpretonin besimin e krishterë si pas mendjes të tyre, si pas logikës të tyre, dhe që në atë kohë kisha i rëdashur të përballet me të tilla mësime të shtrëmbra. Për këtë arsye edhe në letrën që lexuam sot, që apostull Pavli i drejton një nga episkopëve të rinj në atë kohë, siç ishte apostull Titi, i cili ishte peskop në atë kohë në zonën e Kretës, në ishullin e Kretës, pikërisht e udhëzon atë që të ketë kujtes nga këta njerëz, të cilët për arsye të ndryshme janë të gatshëm të sjellin kontradita, të fusin dhe të prezantojnë mësime të shtrëmbruara, të hapin diskutime të kota dhe shpeshherë pa vlerë, por dhe më tepër të rrezikshme në kishë. Për këtë arsye, kisha ka qenë për herë kujdesme që mësime të cilat nuk janë nga zbulesa që apostujt kanë ruajtur dhe kanë trashëguar, kisha vazhdimisht është treguar e kujdesme që ti qortoj ato dhe gjithashtu ta ruaj besimin e saj të pastër. Edhe sot e kësaj dite, fatkesisht në vende të ndryshme, ka njerëz të ndryshëm, rrymë të ndryshëm, të cilët si thash nga motive të ndryshme përpiqen që të përhapin idetë të tyre, konceptet të tyre ose shpeshherë interpretojnë frikrat të tyre me mësimet e tyre se si duhet të jetë mësimi i drejtë i kishës. Shpeshherë njerëz ose grupime të ndryshme të kësaj natyre, nëse do t'i kuptoni pak më nga afër, do të shikoni që brenda tyre mungon dashuria për njerëzit. Shpesher u dhehiqen nga një lloj urrejtje. Kjo e fshehur nën idenë e mbrojtjes së besimit. Por edhe sikur ne vëllezër e motra të jemi të drejtë në besim, të ruajmë besimin ortodoks, edhe të kritikojmë, edhe të dënojmë mësimet e gabuara, megjithatë, dashuria dhe përdëllimi ynë nuk duhet të reshti për ata njerëz të cilët janë në gabim, për ata njerëz që madje janë edhe në mëkat. Madje për dhe ata njerëz që na luftojnë, ashtu siç edhe Zoti Krisht na ka mësuar, që bekoni dhe mos mallkoni. Kjo është arsyeja që kisha edhe në rastet kur është dashur të mbroj besimin e saj, edhe kur ka dënuar mësimet e gabuara, edhe kur ata njerëz i ka qortuar, këtë e ka bërë pikërisht për pendimin e tyre, për të shpëtuar grigjën e besimtarve, por gjithashtu edhe për të dhënë mundësin këtyre njerëzve që të pendohen. Sot, gjithmonë e më tepër kisha përballet me mësime të ndryshme, jo vetëm rreth saj, pasi siç e dim, në një periudhë si kjo e sotmja,
ka një konfuzion të madhë mësimesh, interpretimesh, shpjegimesh, ose profetësirash, por gjithashtu ka dhe mësimet të ndryshme që qarkullojnë edhe brënda kishës sonë. Dhe kur them brënda kishës sonë, nuk nërkuptoj vetëm kishën këtu në Tiranë, ose vetëm në Shqipëri. Por, kur flasim për kishën tonë, nënkuptojmë kishën ortodokse, apostolike që është në të gjithë botën. Dhe në qofë se dikush të dënjofi dhe gjuhë të tjera, do të kuptoj që shpesher hape në blogje, shpesher bëhen diskutime, dhe ndonjëherë mund të jenë edhe të rrezikshme për besimtarët, pasi në to, në një pjesë të tyre, ka komente që nuk janë të drejtë, shpesher në një mënyrë të abiqme ka një kurajo që të befason, se si janë të gatshëm të kritikojnë të gjithë patrikët, janë të gatshëm të kritikojnë të gjithë peshkopët, janë të gatshëm të kritikojnë të gjithë teologët, duke menduar që vetëm një grup i caktuar, ose vetëm një person i caktuar, ai e ka gjithë të vërtetën e ortodoksisë. Patjetër që njerëz të tillë janë të verbuar, edhe si thotë shkrimi i shenjtë, nuk mund të udhëheqin dot të tjerët. Ajo që është e rëndësishme për ne si klerik, si peshkop, por gjithashtu edhe për ata të tjerë të cilët kanë përgjegjësi në kishë, është që këto mësime dhe këto shprehje duhen kritikuar dhe nuk duhen lejuar zëra të tillë që të dëgjohen. Për këtë arsye është e rëndësishme që secili prej nesh të marrë burimin e besimin, ta marrë në burimin e drejtë, do të thotë kush është mësimi i kishës. Dhe çdo gjë tjetër që vjen nga njerëz të tjerë për herë duhet ta shikojmë me shumë kujdes. Duhet përdorim edhe ne ato filtrat tan, të cilat në pajis kisha, por në qofë se ne nuk lexojmë shkrimin e shenjtë, në qofë se ne nuk lexojmë materialet që kisha ortodokse jon kanë nxjerrë në botimet e saj, atëherë ka shumë mundësi që edhe ne padashje mund të bijem pre e këtyre mësimeve ose e këtyre interpretimeve të gabuara, duke na u ndukur në sipërfaqe sikur janë shumë serioze, sikur kanë brenda tyre një lloj shprestarie. Por si që thash, ashtu si thotë edhe Zoti Krisht, pemët njihen nga frutet. Edhe në qofë se ajo pemë, fruti i saj nuk është dashuria, por është më tepër urrejtja për të tjerët, atëherë ky mund të jetë një nga kriteret e parë që mund të kuptoni se nga vjen kjo frymë. Fatkeqësisht sot bota është mbushur me njerëz të cilët kanë nevojë për armiq në mënyrë që të ekzistojnë. Dhe në shoqërinë sotme këtë e shef shumë shpesh. Madje në shoqërinë shqiptare akoma dhe më tepër. Ju e shikoni që edhe në fushata elektorale të ndryshme, edhe në grupimet partijake ose edhe në përgrupime të tjera sociale, për herë njerëzit vendosen në opozitë me të tjerët. Këto thotë që ata vetë nuk kanë një program të tyre. Ata vetë nuk kanë një qëllim, ata vetë nuk kanë një objektiv. Por arsyeja që ata ekzistojnë është pikërisht sepse ekzistojnë të tjerët dhe këta duhet bëjnë opozitën. Nësa kisha ortodokse nuk ka opozit. Besimi i drejtë është besimi tek Zoti. Dhe ne jemi pikërisht në këtë mision për të përhapur dritën e Zotit. Ungjilli i sotëm në thotë si pas fjalve të Krishtit, i cili thotë që ju jeni drita e botës. Është interesant se si na drejtohet Zoti se cilit për nesh. Dhe kjo nuk janë fjalet vetëm që Krishti ja drejton apostujve të ti, por ashtu si që e kuptojmë të gjithë dhe si që është interpretuar në të gjithë shekuit, Krishti ju drejtohet në fakt të gjithë besimtarve që besojnë tek ai. Duke ju thënë që ju jeni drita e botës, dhe kështu do na thoshë se cilit nga ne këtu në kishë. Tek ne ai shikon dritë, pikërisht dritë në këtë botë e cila ka nevojë gjithmonë më tepër për mësimin e drejtë, gjithmonë më tepër ka nevojë për kuptimin e drejtë të gjërave, dhe që ajo që është më e rëndësishme akoma ka nevojë për veprime të drejta, ka nevojë për veprime dashurie, ka nevojë për veprime mëshire dhe sakrifice. Sepse është shumë kollaj vëllezër e mota të bëjmë kritikun, e vetëm të kritikohemi, të kritikojmë të tjerët dhe vetëm të ankohemi. Por, kjo është gjëra më e lehtë, më e vështirë është ajo të bëhemi shembull, edhe siç thotë Krishti të bëhemi dritë për botën. Për këtë arsye, siç thash, frymrat duhen testuar. Dhe ajo që tham e para është fryma e dashurisë dhe e dyta është fryma e besimit me vepra. Në qoftë se ne mbetemi vetëm në fjalë, pa vepra, atëherë ky besim, siç thot apostulli Jakovi, është i vdekur.
Për këtë arsye, edhe kisha është munduar që besimin e saj jo vetëm ta ruaj të pastër nga ana teologjike, por gjithashtu është munduar ta ruaj të pastër e në mënyrën se si ajo adhuron Perëndin, por gjithashtu në të njëjtën kohë edhe në mënyrën se si kisha e zbaton ungjillin. Dhe parimi i parë i zbatimit të ungjillit dhe madje do të thosha i vetëm është dashuria. Sepse Zoti, siç na thot në ungjill, na dha dy porosi. Porosia e parë, ta duam Perëndin me gjithë zemër, dhe porosia e dytë, ta duam gjithashtu edhe të afërmin ton si veten ton. Çdo lloj shmangje për kësaj dashurie, do të thotë që brenda nesh fillojnë motive të tjera, të cilat në një formë në një tjetër transmetohen ose transformohen në metoda të ndryshme, në ideologjira të ndryshme, në mësime të ndryshme, në komentime të ndryshme, por larg frymës së Perëndis. Për këtë arsye, ditë si kjo që ne kujtojmë etër të sinodeve ekumenike, si që ishin etër të sinodit të katërt ekumenik, që u mblodhën në gjysmën e shekullit të 5 dhe mbrojtën besimin e drejt të Krishtit, është pikërisht sepse këtë dritë të besimit edhe ne e kemi detyrë ta shpërndajmë në botë nëpërmjet fjalës, por edhe nëpërmjet veprimeve tona. Amin.